Ishi dashuri bëhet pjesë e emisionit. Alvisa do të largohet nga programi. Ishi dashuri i Alvisës, Hyseni, është bërë pjesë e programit të dashurisë. Kjo krijoi shumë debate mes konkurrentëve dhe Alvisës me Hysenin dhe opinionistin Arjan Konomi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në puntatën e ditës së sotme u diskutua sërish kjo pjesë dhe Alvisa tregoi se i kishte përjetuar jo mirë të gjitha ato që kishin ndodhur ditët e fundit. Ajo u shpreh se nuk e di si do të jetë rrugëtimi i saj në program dhe se nëse vazhdon kështu, do të jetë shumë afat shkurtër. Jam shumë në siklet, nuk e di nëse do arrit ta përballoj dhe nuk e di sa i gjatë do të jetë rrugëtimi im këtu, por besoj se është shumë afat shkurtër, është shprehur ajo.